Për gjatë viti 2019, sektori peshkimit ka eksportuar rreth 15.000 ton pesh dhe prodhime deti me një vlerë prej rreth 100 milion euro. Krahasuar me vitin 2013, eksportet e këtij sektori janë trefishuar. Top Channel për gjatë një nate me flotën e anijeve Rozafa ndoqi nga afër procesin e kapjes së peshkut me një ekuipazh profesionist nga Turqia. Gjergj Luca, pronari i flotës më të madhe të anijeve në Mesdhe, tregoi për Top Channel se si bëhet seleksionimi i peshkut në bazë të madhësisë së tij. Ktu bie gjithë peshku i vogël që është jashtë mizure, që mund të jenë gati rreth 700 arga, 1000 arga, gjithë i bien det për të rrit, ndërsa peshku tjetër, hajde ne shikoni se si e seleksionon pompa. Po ta shikoni, kjo është e gjitha sardele, është e përzime me skumër, është e përzime edhe me ring. I pranishëm në këtë natë peshkimi ishte edhe ministri i bujqësisë Bledi Çuçi, i cili tha se ky sektor ka ardhur në rritje me mbështetjen që i është dhënë, duke hequr akcizën e naftës dhe një sër taksash të tjera. Prej vitit të ardhshëm, ky sektor pritet që të forcojë më tej flotën e peshkimit. Kemi një program me Bashkimin Evropian ku do subvencionojmë 1 milion e gjys euro në zëvendësimin e motorëve, 50% të investimit do ta bëjnë vet subjektet dhe 50%, pra 1 milion e gjys euro janë në dispozicion për subvencion për ndryshimin e pajisjeve, motorave, pra për të rinovuar të gjithë flotën. Pas qëndrimit për rreth 12 orë në det, rezultati ishte rreth 5000 arka peshk të llojit skumer dhe sardele, i cili do të hidhet në treg ose do të shkojë për përpunim e që më pas të eksportohet jashtë vendit.